Dunja deta, njerëz. Sot e hënë dhe si gjithmonë, si çdo të hënë në ora 9, ja ku jam për mesazhin e yjeve në fat dhe në muzikë. Mesazhin e yjeve në fat dhe në muzikë. Jemi gjithmonë në Radio Sol në 89, rrjetet sociale i dini me Sol 89 në YouTube, në TikTok, në që ka të tjera, se jam pak jashtë këtyre gjërave në përgjithësi. Dhe gjatë horoskopit të sotëm, për ata që na dëgjojnë në radio, dëgjojnë në radio, njerëz, sepse keni për t'u argëtuar. Gjatë horoskopit të sotëm do të na shoqërojë në radio një pjesë ose pjesë të ndryshme nga grupi nga Los Angeles, Eagles. Një nga themeluesit e të cilit ishte dhe këngëtari, autori, kompozitori dhe kitaristi Glenn Frey, i cili është ndarë nga ne 10 vjet më parë, në 18 janar 2016. Kjo që sa po filloi, për ju që dëgjoni radio, është pjesa Take It Easy, e kënduar nga Glenn Frey, së bashku me grupin Eagles, ndërsa unë po filloj horoskopin për këtë javë. Dashi. Octavio Paz ka qenë një shkrimtar meksikan i shenjës Dashit, i cili ka marrë dhe çmimin Nobel në letërsi në vitin 1990. Në poezinë e tij që titullohet Complementarios, Octavio Paz i thotë së dashurës: "Në trupin tim ti kërkon malin, kërkon diellin tënd të varrosur në heshtjen e pyllit. Në trupin tënd unë kërkoj barkën që do të më nxjerrë në breg në zemër të natës." Po ti, o Dash, burrë a grua qofsh, çfarë kërkoje në trupin e kujt ke dashur? Cilat enigma e mistere ke dashur të eksploroje ndërkohë që ai trup ose te ai trup ti përhumbeshe? Në ç'mënyrë të dashurit e të pasurit afër të dikujt që doje të ka ndihmuar të kuptosh sensin e vërtetë të jetës? Këto janë ato mbi të cilat unë të ftoj të reflektosh, o Dash, burrë a grua qofsh. Kërko tek vetja atë ushqim shpirtëror që të ka dhënë prania dhe sensualiteti i kujt afër ke pasur. E pastaj mundohu ndoshta të kërkosh një dashuri të re. Dhe dashuria për të cilën po të flas është edhe konkrete, por edhe figurative. E vërteta është që ajo tak që të bën zemra, figurativja e kësaj takut është në punën tënde, me punën tënde, me shpirtin tënd, kërkoje atë takun përpara se të kërkosh një tak të ri. Demi. Kohë më parë po lexoja një libër fantastiko shkencor dhe plot humor të shkrimtarit anglez Terry Pratchett, që është i shenjës Demit. Në roman, personazhi kishte sajuar, kishte prodhuar një shpatë me rrufenë e hekurt të një meteoriti. Film fantastiko shkencor ishte. Ta tregova këtë, o Dem, burrë a grua qofsh, sepse mendoj që edhe ti, figurativisht, të sajosh një shpatë të tillë e cila do të shërbejë për të forcuar e tonifikuar forcën tënde mendore. Ç'do të thotë? Do të thotë që të duhet një shpatë e fuqishme për të ndarë a për të copëtuar ca dëshira koti apo ca ndikime në dukje interesante, por që në të vërtetë nuk janë e po të hanë shpirtin. Kjo shpatë, figurativisht, mund të bëjë edhe që të lindë një dëshirë kalorësiake, gjithmonë figurativisht, apo jo, të nisesh për një ndërmarrje fisnike apo për të mbërritur në kohë për një ndërmarrje fisnike. Me një fjalë, mos u përhumb në ca ide a projekte që të kanë futur në një rrugë qorre. Binjakët. Një astrolog, të cilit unë shpesh i referohem, është astrologu amerikan Hunter Reynolds, është i shenjës Binjakëve. Ai duke iu referuar edhe vetes thotë se ku ju binjakët jeni në momentet tuaja më të mira dhe karakterizoheni nga një padurim spektakolar. Nuk ka njeri që ju lidh. Preferoni më mirë të gaboni, por vetëm të veproni, se sa të mendoheni e t'ju kap dembelizmi, edhe pse mund të jeni ju vetë viktimat e padurimit. Jeni në një fazë që nuk çoni asgjë deri në fund edhe pse po arrini rezultate pozitive. E lini një gjë për një gjë tjetër. Në javët në vazhdim, dhe ndoshta edhe për nja 2 a 3 javë, unë o binjak, burrë a grua qofsh, të këshilloj të heqësh dorë pikërisht nga kjo gjë. E të lënit të gjërave në mes të rrugës. I keni hyrë një gjëje sentimentale, a biznesi, çojeni deri në fund. Më dëgjuat binjak. Më mirë ecni kot se sa të rrini kot. Gaforja. Jezuiti dhe poeti anglez i shenjës gafores, Gerard Manley Hopkins, krijoi foljen angleze to salve, për të treguar atë që një person bën kur do të mostrojë praninë e tij speciale në jetë. Kjo që bëj unë, për shembull, është to salve. Përdor aftësinë time për të kombinuar fantazinë, njohuritë dhe dëshirën. Sipas asaj që unë lexoj tek yjet o gafore, burra a gra qofshi, edhe ju jeni në një fazë që keni detyrën e shenjtë të tregoni aftësinë tuaj në këtë botë me shumë forcë e me shumë zell. Ndoshta edhe më shumë. Ju këshilloj të jeni të palodhur në kërkimin e mundësive që do t'ju bëjnë të veçantë dhe shumë të dashur për këdo që keni afër, si në biznes, si në familje, si në shoqëri. Luani Shkrimtari dhe romancieri anglez Aldous Huxley ka qenë i shenjës Luanit. Në librin e tij Përtej gjirit të Meksikës, që e ka shkruar në vitin 1934, ai ka shkruar ritmi i natyrshëm i jetës njeriut është një rutinë që ndërpritet nga orgjitë. Autori Aldous Huxley përdor termin orgji në kuptimin më të gjerë të fjalës, jo vetëm si takim apo marrëdhënie seksuale, por si shpërthim i papërmbajtur i pasionit që të çon në një çlirim të guximshëm, i cili si pasojë sjell thyerjen e rregullave apo të asaj që ai e quan rutinë e zakonshme. Pra, të çon në revolucion figurativisht. Luan, burrë a grua qofsh, në ditët në vazhdim të pret tamam kjo orgji në thonjza dhe je në momentin që duhet ta thyesh e ta shkatërrosh rutinën e përditshme në do të ecësh përpara kudo qoftë, dashuri, punë apo biznes. Në rregull? Virgjëresha Filip Marinovic është një poet amerikan bashkëkohor i shenjës së Virgjëreshës. Sot është 51 vjeç. Në një vëllim me poezi të tij ose një vëllim me poezi të tij ai e ka titulluar And if you don't go crazy, I'll meet you here tomorrow. Që do të thotë, po nuk u çmende, Takohemi këtu nesër. Bukur. Virgjëresha, burra a gra qofshi, këtë titull kam qejf ta përdor si titull për parashikimin e horoskopit tuaj për javët në vazhdim. Pra, në qoftë se nuk luani mendsh, takohemi këtu javët e ardhshme. Mendoj se ju nuk do të mungoni në këtë takim. Nga yjet lexoj se pavarësisht situatave ku do të gjendeni, do të dini ta ruani gjakftohtësinë, do të jeni të aftë të eliminoni apo mënjanoni paradokset. Mbase do të duhet edhe ndonjë çmenduri e vogël për t'i përballur, po gjithsesi mendoj se javën që ose javët që vijnë Ju do të jeni këtu sepse nuk jeni të çmendur ose nuk do të çmendeni. Peshorja. Kam folur apo jam referuar edhe herë tjetër poetit mistik persian Jalal ad-Din Muhammed Rumi, që është i shenjës peshores. Në një nga poezitë e tij ai thotë: Mos kujto se gjatë dimrit kopshti e humbet bukurinë e tij. Duket si i thatë e i djerë, por poshtë rrënjët janë në vlim, jetojnë e bëhen gati për pranverën. Peshore, burrë a grua qofsh. Mendoj se në këtë moment ti je figurativisht si kopshti që thotë poeti. Duke të parë kështu nga jashtë, duket sikur je pak i përgjumur, si pa energji, si i fjetur. As fjalët sikur nuk ju dalin, por unë e di se e thonë yjet që ti O peshore, burra grua qofsh, je në fazën e rikarikimit të baterive. Brenda teje gjithçka vlon dhe idetë e projektit janë gati për të shpërthyer. Këto projekte mund të jenë në dashuri, në biznes, në një marrëdhënie të veçantë. Këtë e dini ju se ku. Shpejt do ta merrni vesh se ku. Punë të mbarë ose ndoshta edhe rrugë të mbarë. Akrepi. Kur ishte gati 50 vjeç, piktori francez Claude Monet, i shenjës akrepit, më në fund mbriti suksesin e vet ekonomik dhe, me të ardhurat e fituara, bleu një shtëpi, një tokë dhe punësoi disa kopshtarë të cilët e ndihmuan që të krijonte një liqen me ujë të ndenjur dhe të gjithë sipërfaqen e ujit e mbuloi me lulen që rritet në ujë e që quhet nimfa. Dhe për herë të parë në jetën e tij filloi të pikturonte nimfat. Besoj kush e njeh Monen e di se sa piktura të tilla ka ai. Në 30 vjetët e mëvonshme, nimfat u bënë fiksimi i tij. Ato ishin objekti i gati 250 pikturave të tij. Dhe sot janë kontributi i tij special në historinë e artit. I mbolla nimfat për kënaqësi, ka thënë Claude Monet. I mbolla pa pasur ndërmend t'i pikturoja. Pastaj papritur, zbulova magjinë e këtij uji të ndenjur dhe të këtij liqeni. Edhe ju, për të dashur, ose edhe ju të dashur akrepa, burra gra qofshi, viti 2026 do të jetë një vit i favorshëm për të bërë një gjë të tillë. Të krijoni një oazë të dëshirave tuaj e më pas kënaqësinë tuaj ta ktheni në burim frymëzimi për ata ose për atë që doni të arrini. E thënë në shqip është viti 2026 është viti që ndoshta po të dini ta shfrytëzoni, do të filloni të bëni vërtet atë që keni qejf të bëni. Shigjetari. Aktori dhe Komiku amerikan Steven Wright është i shenjës shigjetarit dhe mburret duke thënë se ka ndjekur një kurs për të shkurtuar kohën e pritjes. Tani, thotë ai, unë mund të pres edhe një orë për 10 minuta. Pra, ka mësuar se si mund të pritet gjatë duke mos e ndjerë kohën e pritjes. Po ta them ty o shigjetar burrë a grua qofsh sepse edhe ti në ditët në vazhdim do të karakterizohesh nga një aftësi e ngjashme. Në qoftë se do të kesh durim pak më shumë se zakonisht, re rezultatet do të të arrijnë më shpejt e do të jenë më të kënaqshme. Problemi yt i vetëm, o shigjetar burrë a grua qofsh, është se do të duhet të jesh vërtet i qetë, i pakontraktuar dhe i gatshëm të presësh dhe rezultatet e pritura do të të vijnë. Por në qoftë se ti o shigjetar, burrë a grua qofsh, do të shtiresh sikur je i qetë e i durueshëm, gjërat të siguroj që nuk do të funksionojnë. Harroje shprehjen edhe durimi ka kufi. I duruari, i fituari. Bricjapi Në momentin që shkeli për herë të parë në hënë, me Apollo 11, se kështu thonë që ka shkuar në hënë Apollo 11, në korrik të vitit 1969, astronauti Buzz Aldrin, i shenjës Bricjapit, fitonte më pak se 8 dollarë ora. Mua më duket si një rast nga ato më skandalet e punës së paguar shumë pak, që është Shumë më keq natyrisht se sa ajo që ti o Bricjap, burrë a grua qofsh, ke kaluar gjatë karrierës tënde. Të këshilloj o Bricjap, burrë a grua qofsh, që ta kesh parasysh këtë që të thashë, sidomos në javët në vazhdim, kur do të jesh duke rregulluar raportin tënd me lekët. Shpresoj që shembulli të të shërbejë që gjërat t'i shohësh me më shumë filozofi, me më shumë mendje të hapur. Është mënyra më e mirë për të të lënë të kthjellët në zbatimin e projektit a të idesë që do të të çojë në fitime shumë më të mëdha se sa tani. Ujori. Në dhjetor të vitit 1910 ose diku rreth dhjetorit, natyra njerëzore ndryshoi. Shkruante në vitin 1924 gazetarja angleze Virginia Woolf e shenjës ujorit. Pse e bëri ajo këtë deklaratë? Ndoshta sepse u përhapën gjerësisht elektriciteti, automobilat, uji i vazhdueshëm nëpër shpia. Apo ndoshta sepse ishte fillimi i lëvizjeve për emancipimin dhe të drejtat e votës për gratë. Apo sepse ishte fillimi i protestave të punëtorëve. Apo sepse ishte lulëzimi i pikturës moderne nga Cézanne, Gauguin, Matisse, Picasso. Ndoshta secila prej këtyre ngjarjeve ka pasur rëndësinë e vet. Të dashur dëgjues të shenjës së ujorit, viti 2026 është viti i ndryshimeve dhe pikënisja e së ardhmes tuaj. Viti 2027 do të jetë viti që kur ta kujtoni mbas 10 vjetësh, do thoni 2027 ka qenë momenti që jeta ime mori një drejtim të ri. Është viti kur fillova një jetë të re. Peshqit. Nga momenti në moment mund të filloni e të mësoni ca gjëra të reja. Fenomen ky që nuk ju ndodhte ndoshta që prej vitit 2020 o peshq, burra gra qofshi. Nga dita në ditë mund të mos jeni më të lodhur nga ajo që po bëni dhe mbase ky fenomen nuk ju ndodh që nga viti 2022 o peshq, burra gra qofshi. Nga një javë te tjetra mund të jeni shumë më spontan, gjë që nuk ju ndodh ndoshta që nga viti 2024 o peshq, burra gra, burra a gra qofshi. Dhe ndoshta në muajin që vjen do të kuptoni se do të jeni më vizionar, më largpamës në atë çka po bëni. Gjë që nuk ju ka ndodhur këtë vit o peshq, burra gra qofshi. Ç'do të thotë kjo? Do të thotë që jeni duke hedhur bazat për një projekt, a një lidhje, a një ide, pas së cilës rrugën do ta keni vetëm fushore o peshq, burra gra qofshi. Do të thotë që ndoshta brenda dhjetorit do të arrini pikësynimin tuaj në një gjë që po ju ndodh në vitin 2026. Urime!